Has shechar pore, me të vërtet kjo ëmbëlsirë ja vlen të provohet pasi shkrihet në gojë. Fillimisht e përgatisim shërbetin. Në një enë shtojmë 700 gram shëqer, 500 ml ujë, përzije mirë dhe në gjonë mesatare zjem fiks për 10 minuta. Tani vazhdo me brumin e shëqerpares, 500 gram gjalp në temperatur dhome, 4 të kuqet vezës i përzije mirë, shtojmë 500 gram miel, e nxeshim mirë dhe formojmë një brum mesatarisht të butë. Vazhdojmë të ne e apim formën dhe rendisim në tepsi për pjekje. E pjekjem në furtë të parangrohur 200 gradë, dikun prafërsisht 35 deri në 40 minuta. Tani duhet që talem që të ftofet pak shëqerparja, po ashtu dhe shërbeti dhe që të dyja duhet jenë të vakta. E lëm që të pushojnë në shërbet dikun për 2 orë dhe vazhdojmë që të shiojmë këtë recit të vjetër tradicionale, por me një shije unike. Deri në recitën e radhës, mbetini të përshënditur nga unë.